Në debatin me Donaldin, Angel përfshiu edhe një televizion si mos korekt me pagesa. Reagon gazetaria e njohur, nuk e punuar as një herë këtu. Debati mes Einxhell Shkires dhe Donald Veshaj u cilësua si muj ulti nga të gjithë debatet e ndodhura brenda shtëpisë së Big Brother VIP. Dyshja u përfshin në një sër akuzash kundrejt njëri tjetrit, duke përfshirë edhe personat të tjerë nga jashtë. Sipas spektaklit, jo vetëm përmendur edhe televizionin Ora që sipas saj nuk ishte asnjë korrektësi me pagesat, edhe kjo ishte arsye që ajo ishte larguar. I menjëhershëm ka qenë edhe reagimi i Ester Bylyku. Deklarata se marrëdhëniet e punës me të u shkëputën në pandemi nuk qëndrojnë as pak, dhe kjo për faktin se Shkira nuk ka qenë asnjë moment e angazhuar në televizionin Ora. Thuhet mes të tjerash në reagimin e televizionit, ndërsa këtë e ka konfirmuar edhe gazetaria Ester Bylyku. Ajo ka thënë se deklarata e Angel është mashtrim. Mashtrim, ke punuar asnjë orë tek RTV Ora. Kjo s'është në Terezi. Kam 9 vjet aty për ditë, s'të kam parë ndonjëherë. Mos gënje, ka thënë ajo.